Ka zëbi ashtu si e thate edhe vetë, pra shumicën e viteve tuaja i keni administrat, por si erdhi vendimi për të futur për të bërë pjesë e politikës? Domethënë të gjeti ty Basha apo e gjeti ti Bashën? nuk jam nga ata që as sulmoj privatisht, as ne po flasim për jemi shumë të hapur këtu në këtë. Nuk mund ta mohoj që kam qenë pjesë administratë, pra që nga vitin 1996 kam qenë pjesë e administratës publike. Më pas në Ministrinë e Brendshme në vitin 2005, dua ta them këtë që jam antar i Partisë Demokratike dhe që në lëvizjen studentore, pavarësisht se unë nuk jam nga ata që marr ndere të lëvizjes studentore, ne e kemi besuar lëvizjen studentore, për shkak dhe të genit tim familjar ishte krejt natyrshme qenja lëvizjen studentore dhe më pas bërja pjesë e strukturat Partisë Demokratike. Në vitin 2005 unë isha pjesë administratës në Ministrinë e Pushtetit Vendor dhe më pas u emrova në atë kohë nga zoti Oldashi dhe më pas konfirmua nga zoti Berisha drejtoreshe një nga agjencive të rëndësishme në Ministrinë e Brendshme në atë kohë. Dhe në vitin 2009 për herë të parë jam votuar, me kënaqësi e them që atëherë Këshilli Kombëtar, duke qenë se Partia Demokratike ishte pjesë e qeverisjes edhe ishte konkurrencë e madhe në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, jam votuar në 100 të votuarit, të themi nga 400 kandidatura, dhe me votimin dhe me përkrahjen që pata nga antarësia e Partisë Demokratike në vitin 2009, më pas kam qenë dhe kandidate për deputete dhe më pas deputete. Pse unë jam pjesë e Partisë Demokratike, e thash, për gjithë trashëgiminë time familjare, nuk mund të takonte në asnjë vend tjetër se të isha pjesë. Ka një person që ja dedikon një farë, domethënë i jep një lloj merite për te vetes, për te familjes në angazhimin tënd politik? Jo, vetëm genit familjar, prindërve të mi, babajnë cilin duata përshëndes për herë të parë, flas për prindit e mi dhe për babajnë tim dhe gjerasin falenderoj juve. Prandaj mi ndryshën e këtë durat. Patjetër. Ju na jepni konfidenca që ne nuk mund t'i japim në modestis, po kështu, neve na që ti themi ca gjëra për veten, kështu nuk ngurojmë fare. Po, pikërisht. Nuk kam të themi, gjithë ambienti im shoqëror, aty ku kam punuar, më kanë mbështetur edhe ndoshta dhe referencat, jam munduar të jem korrekte në administratën publike, serioze në punën që bëj. Po ta shikoni dhe në ushtrimin tim si deputete, për shembull unë e konsideroj mbledhjet e komisioneve ku jam antare, mund të gjesh në 10 vite pothuajse deputete, mund të gjesh 2 ose 3 herë që unë nuk kam qenë pjesë e komisioneve, pra unë e marr me përgjegjësi çdo punë që bëj, edhe deputetin, edhe antarësi në komisione, aty ku jam antare e komisionit, aktualisht jam në kryetar komisionit ligjeve që kam dhe përgjegjësinë tim, por dhe antare e komisionit ligjeve, unë nuk jam, pra, jam munduar të jem e përgjegjshme në përmendje që ushtroj. Përmendje pak më parë Oldashin, duhet të ngacmoj shumë të këtu, edhe në tepër dhe për kureshtje. Është ka qenë më tepër Oldashi që ka ndikuar tek ty, apo më tepër Basha? Nuk po e heqim Berishën. Na... Atëherë, unë kam punuar në Bashkinë e Tiranës, më pas nga Bashkia e Tiranës kam kaluar në Ministrinë e Brendshme. Prandaj, pra se duke 96-ta, ti ke një të keq se unë të njoh shumë mirë, kjo është problemi. në fakt e kam edhe kënaqësi që njihni dhe nëse keni vërejtje mund t'i thoni këtu të gjitha, edhe ti marrin vesh edhe çfarë thohet për nëse. Vërejtje do t'i bie nga Kina në Amerikë ose do mos. Okej, e presim. Në vitin 2005 ka qenë ministër i Brendshëm zoti Oldashi, i cili mbas disa muajsh që po bashkëpunonim, propozoi të isha drejtoreshe përgjithshme e Agjencisë Inventarizimit të Pronave dhe mbas disa muajsh u konfirmua sepse vendimi nënshkruaj nga kryeministri zoti Berisha në atë kohë. Kam bashkëpunuar sa zoti Oldashi ka qenë ministri i Brendshëm, kam ndihmuar, kam qenë pjesë e fushatës elektorale në 2007-ën si kryetar për kryetar bashkie. Deri në vitin 2009 kur ministri i Brendshëm erdhi zoti Basha, kam punuar me të njëjtin pasion dhe me të njëjtën korrektesë edhe me zotin Basha. Kam qenë pjesë e fushatës elektorale në 2011-ën kur zoti Basha fitoi kryetar i bashkisë Tiranë, më pas më ka
thirrur të jem drejtoresh juridike në Bashkinë e Tiranës, e pranova me kënaqësi. Kam punuar deri në vitin 2015 drejtoresh juridike me Zotin Basha dhe më pas pjesë e strukturave të Partisë Demokratike, duke qenë se isha kandidate për deputete, një nga deputetët e qarkut Dibër kandidoi për Bashkinë Dibër dhe unë u bëra deputete në vitin 2016 dhe që nga ai moment unë nuk e mohoj, jo vetëm që nuk e mohoj, por në fakt e kam pasur krenari isha në krahët Zotit Basha, gjithë në atë kohë donin të ishin në krahët Zotit Basha, të gjithë donin të ishin pjesë e strukturave drejtose të Zotit Basha, ne kemi bërë një opozit të vështirë dhe në vitin 2021, kemi bërë të drejtuar nga Zotit Basha në 8 vite opozitarizmin, më pas të gjithë e dim si shkoj, ndoshta për fajt të gjithë dhe të gjithë kemi nga pak faj në atë që në vitin 2021 ne nuk mundëm të ishim fitus, për shkak në fakt një regjimi dhe një pushteti që nuk bën zgjedhje të ndershme, nuk bën zgjedhje të lira, kompromenton rezultatet zgjedhore, e më pas dhe problematikat e brendshme që... I madhi